Pas erës mes tuhi, që shoqëroi ditën e djeshme brigjet italiane, situata në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend po shkon drejt normalizimit. Tre dragete me udhëtar janë nisur mbrëmjen e djeshme nga Durrësi, dy nga të cilët lundruan drejt portit të Barit. Qendra e informacionit në autoritetin portual Durrës njofton se trageti AF Claudia, që ndodhe në terminalin e trageteve, u nis dje drejt Anconës në orën 17. Ndërkohë, trageti Rigel 2 dhe Alfa Francesca, të cilët u nisën nga Bari, paradite mbriten në portin e Durrësit përkatësisht në orën 16:21. Më pas do të nisen sot përsëri me udhëtar në bord drejt portit të Barit. Nga qendra e informacionit në autoritetin portual Durrës mësohet gjithashtu se dy tragete të tjerë, AF Marina dhe Rigel 2, u nisën nga Bari drejt Durrësit dhe mbriten në portin më të madh të vendit mbrëmjen e djeshme. Deti i trazuar dhe era e fortë në brigjet e Italisë jugore shkaktuan probleme gjatë 36 orëve të fundit për lundrimin normal të trageteve të linjës Bari-Durrës dhe kthim.